Përshëndetje të nderuar të rishikues, jemi së bashku me intervistën e radhës këtu në ekranin e servisit publik. Sërish do të flasim për pandeminë, për fat të keq, mirë po tani për përhapjen e virusit korona në për kopshtet e vendit tonë. Një muaj gjysmë pas hapjes qerdheve, rezulton të kemi deri në këto momente që gjerojmë këtë intervistë, ditën e njëjtë të kemi rreth 55 të infektuar, të punësuar të infektuar, 18 fëmijë dhe rreth 300 të tjerë në vetë izolim që ndoshta në ditët në vazhdim do të rrisin bilancin e të infektuarve në kopshtet e vendit tonë. Për gjendjen momentale, menaxhimin e mëtejshëm të kopshteve, si dhe për ata se edhe për sa kohë do të mund të zgjatë kjo puna e kopshteve në një periudhë kur kemi për çdo ditë rritjen e numrit të infektuarve në vendin tonë, bashkëbisedojmë me drejtoreshën e kopshtit Findani në Shkup, Gzime Bakiu. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në Tavon Radio. Faleminderit. Zonja Bakiu, fillimisht si vjen jetë situata e pandemisë ose përhapjen e virusit korona në këtë qerdhë që ju drejtoni? Si pas kapacitetit, do me thonë, të kopshtit Findani, situata është e qetë, është stabile, normal kemi edhe raste pozitive, prej të punësuarve, kemi raste pozitive dhe nga një fëmijët. Sa raste deri tani të infektuarve janë paraqitur në këtë qerdhe, si është situata momentale? Situata momentale, dhe më thënë, kemi 4 të punësuara me rezultat pozitiv, një fëmi për fat të keq me rast me rezultat pozitiv dhe 4 janë vetë izolim. Këtë javë, sa persona për shembull janë me dyshime të themi nga të punësuarit ose që janë në shtëpi edhe presin ndoshta për të bërë testin, si është bilanci vetëm për këtë javë? Do me thonë në kjo javë, më brenda kësa jave kemi vetëm këto 4 raste që janë, 2 raste në fakt që janë vetë izolim të punësuarët. 2 raste në vetë izolim. Brenda sa kohë interval kohori janë infektuar këta persona? Brenda sa 3, 5, 6, 10 ditë? Do me thonë, këto që janë vetë izolim, ka kemi raste edhe prej jashtë, do me thonë, parët e tyre kanë dalë pozitiv edhe për atë shkak ju ndetyruat të punësuarët tona të jenë të qëndrojnë në izolim shtetit. Kjo është pyetje e radhës, zonja Bakiu, kush i pari është infektuar këtu, të punësuarit apo fëmit? Kush ishte rasti i parë, do me thonë, fëmit apo të punësuarit? Rasti i parë ka ndodhur te të punësuarit. Këta persona të punësuar që janë infektuar me COVID-19, a janë infektuar brenda institucionit apo jashtë institucionit? Flasim për rastin e parë, ku e kanë gjithë infekcionin nga jashtë apo brenda institucionit? Rasti i parë ka qenë normal që ka qenë prej jashtë. Rasti i parë, mandej kolegja e grupit normal ka dalën pozitiv. Mandejtën e është lidhë se kolegja tjetër ka pas shembul nipin atë grup dhe kështu me ra. Që i bjetë se të faktikisht të punësuar të edukatorët ma pas e kanë përhapur virusin edhe të kë fëmit. Më tregoni se me sa persona tjerë kishin kontaktuar këta të punësum të infektuar dhe ju personalisht a kishit kontakt me ata? Unë personalisht nuk kam pasë, me thonë, atë kohë kontakt, pasit që në të gjitha objektet e tjera kam përgjegjësi, do me thonë. Kemi edhe motrën medicinale që është në mbikëqyrje për të gjitha, do me thonë, këto tash në këtë rast të pandemis. Mirë, po unë personalisht nuk kam pasur kontakt me jemi. Doherë kemi qenë edhe jemi në rrida dhe me të gjitha objektet e tjera, se bëjt fjalë për tjetër objekt, mirë po kontakt nuk kam pasur unë personalisht. A e dini pse ju pyet, sepse dhe ju me në para 2-3-4 muajve nëse nuk gaboj dhe ju e patët koronën, si e kaluat ju këtë stuhi të themi? Po, zgjati 2 javë, normal procedurat ato, nuk ishte edhe lehtë, mirë po fatmirësisht që atë, në atë kohë kur e kisha, dhe me thonë, unë ishim të gjithë të izoluar edhe nuk kam pas kontakt me njerës të tjerë,
Dhe kështu që... A bën t'ju pis, për shembull, ku e morët ju infekcionin, brenda për jashtë institucionit, duke punuar si edukatore në atë kohë apo? Do me thënë, kjo ndodhi para disa muajve, edhe nuk isha shumë kontakt me njerëz në atë kohë, sepse situata ishte të vështirë, mendoje ishte alarmante në fillim, edhe në atë kohë e kisha dhunë. Mirë po, nuk kom has, nuk kom has në njerëz që kanë qenë të sëmur, ose prap... As në familie nuk ishit koron, as këtu... Jo. Me ata njerëz që kam pas kontakt, do me thënë e vetëm ja kom qenë unë që e kom kaluë. Në çfarë gjendje janë shëndetësore janë këto 4 persona të infektuar momentalisht? Keni informacione sigurisht? Po. Do me thonë me këto çdo ditë kemi komunikim, dëgjohemi. Janë në gjendje të mirë shëndetësore. Në kurim shtëpiak apo? Po, në kurim shtëpiak. Janë në kurim shtëpiak. Edhe normal tash simptomat A ishin asimptomatik? Jo, simptomatik ishin. Për sa ditë ju e vërejtët, faktikisht të punësuarit rreth këtyre që janë diagnostifikuar me COVID-19, kanë vërejtë se kolegët e tyre kanë ndryshim? Do me thonë ato, se cili e vërejnë pikëspari prej vetës, do me thonën, edhe dyshimet e para që i ka pasën, se cili prej të punësuarve, do me thonën, u ka ndalë nga puna, nuk ka ardhen, edhe normal Mjekja e ka udhëzu shembull, a ka nevoj për të bërë testin, apo nuk ka nevoj. Edhe kështu që sa kanë filluar simptomët e para të themi, më ndej është saktu edhe testimi. Pas e kur të testimet, pasat ditësh e bënën testin e Covidit këta të punësuar, përshka ju pyet sepse shumë qytetarë vazhdimisht ankohen se presin me nga se disa ditë për të bërë testin e Covidit. Ju pyet masat ditë e bënën testin ose ndoshta ju privati keni pas mjetet dhe keni dërguar ndoshta privatisht pasi që bëhet fjalë për pak një punë e veprimtari më ndjeshme këtu sepse kemi të bëjmë me fëmijë. Si e bënën testin ata, pas sa ditësh? Do me thonë, procedura e testit mune me thënë se ka qenë shpejt, ndoshta mbrenda ose 2 ditëve. Mjekja amë, mbasi që i ka vërej, do me thonë, në simptomat, mbasi jënë shfaqën simptomat, më njëherë, normal ka mbërë terminin edhe e ka mbërë testin. Nuk ka zgjatë procedura shumë. Ndoshta edhe ka tjetra amë pasi që të punoj në qerë dhe ndoshta edhe ju ka ndimu pak për më andej nuk di qka ta. E që procedura ka shku shpejt. Sinqerisht, a është vështirë të menagjohet kopshtet, të menagjohen kopshtet në këtë situatë në të cilën ndodhemi aktualisht? Po, normal së është e vështirë. Qëfar është më vështirë? Qëfar është më vështirë? Gjithë shkatë e fëmijët. Mirë po, tash në këto ko, kemi shumë kufizime, dhe më thënë, si pas protokollit, kemi shumë kufizime të fëmijët, të aktivitetet, të fëmijët dojnë ngrotësi, dojnë përqafime. Dhe më thënë, mirë po, emocionalisht, mirë po ne të gjitha këto, du me thënë, emocionet të fëmijeve, mundohemi maksimum që në përmjet lojrave kreative tja u shfaqim. A jeni gati të përballeni me valën e dytë të virusit korona që dita ditës është duke treguar shifra, është treguar shifrat larta të bilancave, se valën e parë dyqysh ishim matë kursyrë, dhe me thonë, nga pasi që të gjithë ishim në një karantim. Ju personalisht, si keni? Ne si institucion, dhe me thonë, në gjithë dite vështrojmë situatën, përcilim situatën në vendin tonë, dhe mundohemi që maksimum të jemi të përgjegjshëm të jemi për shëndetin e pikë së pari, për shëndetin e fëmijëve, po ashtu edhe të punësuarve. A jeni gati për të përballur me valën e dytë, zonja Bakiu, virusit korona? Përderisa kemi kujdes maksimal, besoj që do të i kaloj me këtë situatë. A ka panik mes të punësuarve, prindërve, në lidhje me përhapjen e virusit korona në këtë, pasi që veçmo e përmendem se kemi 4 raste? Ka panik, ekziston panika?
ka panik? Nuk është nuk ka, do me thonën, panik, ka, panik, është ai shqetësimi, do me thonë, si nga nga e prinderve, do me thonë, tojmë plotësisht, sepse prinderit në këtë situatë, do me thonë, të është janë në dilemë mes egzistencës dhe shëndetit të fëmijëve, që është një fakt. Edhe, mirë po, edhe për ne nuk është të ledë, do me thonë, edhe për ne nuk është të letë përballemi me kësi lloj situata, dita prej ditës presim se çka do të ndodhë. Mirë po, me bashkëpunim me prindërit, deri më sot kemi arritur të i kalojmë çdo gjë. A është situata nën kontroll? Po, situata është nën kontroll. Flas për kopshtin e Fidanit, se është një nga, falni që ndërpres, një nga kopshtet më të mëdha të vendbanimet shqiptare. Po, do me thonë situatën e kemi në kontrol, puna menaxhohet shumë mirë deri më tani, kështu që... Hipotetikisht, zonja Bakiu, larg qof, nëse fillon ose vazhdon të përhapet virusi korona më masovi, kisht të themi në këtë qerde, si do të menaxhoni? Qëfar do boni? Do të mbyllni, do të filloni me, do shta minimumi e minimumit të fëmijëve? Këtu, a keni plan B? Kjo është pyetja. Sigurisht se e keni diskutuar edhe me përfaqësuesit e institucioneve tjera, për shembull me të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale. Më thonë, ne jemi për çdo ditë në kontakt me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale. Çdo ditë kontaktojmë, çdo ditë japim evidencën se çka ndodh në kopshtet tona, në qerdhet tona dhe kemi bashkëpunim shumë të mirë, po ashtu kemi bashkëpunim edhe për aktivitetet e fëmijëve, se cilat aktivitete mund t'i realizojmë apo cilat aktivitete nuk mund të realizojmë e kështu me radhë. E tani kur jemi në këtë drejtim duke biseduar, më intereson për shembull në ato kontakte, çfarë ju thoni ju përfaqësuesve të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale? Çfarë ju thoni ju atyre, ata juve? Domethënë ne si institucioni ndjekim deklarata që jep ministresha zonja Jagoda Shapaska. A intereson dhe... ajo? Po, jemi në komunikim çdo ditë, do të thonë me edhe me ministration po ashtu dhe do të thonë puna tash për tash rrjedh normal. Mirë po, deklarata zyrtare të Shakpanska ka qenë se jo me çdo kush do të mbahen të hapura qerdhet. Po, pas qaruar ku është via e kuqe, por para se të ju pyes në lidhje me punën e mëtejshme të qerdheve, më intereson zonja Bakiu, si ka mundësi, nuk flas tani vetëm për Fidanin, por në përgjithësi, kur bën kontrolla të rrepta në hyrjet e daljet të qerdheve, si asnjëherë më parë. Kur kemi protokolle shëndetësore anti-Covid, që unë jam dëshmitar tani kur hyrëm këtu, kishte kalum një kontrol të tërë, të themi, nga, për mos me kriju se shkaktu probleme tjera shtes, si ka mundësi të rezultom të kemi kaq të infektuar brenda dy javëve, si që tha Shakpanska? Si ka ndodhur, si ka mundësi? Besoj që në këtë përgjigje nuk mund të... Në këtë pytje nuk mund të përgjigjem, shkak se nuk jam unë adekuate. Jo, ideja është se të gjitha qerdhet, të gjitha kopështet bën kontrollim. Ne punën tonë e bëjmë, do me thonë. Ne maksimalisht e menaxhojmë situatën si për nga ana e pastërtisë, do me thonë. Gjithë shka që është nga ana jo, ne e bëjmë. Nuk është edhe çdo herë kemi bo, jo vetëm se tash se është pandemia, do me thonë që erdhët kanë qenë ndryshe çdo herë. Tani janë më të rrepta, po mirë, po tani janë më të rrepta kontrola, dezinfektimet, e kështu me radhë. Sepse, dim pse ju pyta, sepse fare nuk janë nënçmua se këto shifrat 55 të putësuar, të infektuar. A ishte Fidani pjesë e skriningut që bë në fund të muajt maj nëse nuk gaboj? Do me thonë, ne ishim në list, kishim termin të caktuar, mirë po pas një kove, terminin a ushty, dhe mandej, kur u rrit numri i të infektuarve, do me thonë, na undale dhe nuk e bëm screeningun asë. Asë një testim nuk është bërë të punësuar? Jo. A e din zonja Shakpanska për këtë pjesë? Do me thonë, nuk është vetëm se të ne janë dalë, po janë dalë në të gjitha institucionet. Ama në disa qerde, në gjitha kopshte ka fillu, është realizuar screeningu? është realizuar në disa kopshte, mirë po prapë, mendoj se pra asaj nuk ka pas dobi se kanë dejte dhe të mbyllur qerdet në basa asaj edhe 6 muje, qëfar efekti
Pikërisht këtu, sa do ishte efektiv, edhe sikur të realizohet, për shembull, screeningu në muajin maj, sa do ishte, çfarë efekti do të kishte dhënë në praktik kur qerdhet u hapën shtator? Pa, unë mendoj se nuk ishte me pas efekt, në qoftë se ishte bërë, sikur herën e parë se që ka disa institucione që e kanë bërë, nuk ishte me pas efekt. A mendoni se duhet të kishte screening para fillimit të hapjes qerdheve? Duhet të testohen të punësuarit personalisht ju, që të paktën nëse nuk mundeshim me zhduk fare këto rastet pozitive, të paktën të paksoheshin. Ju personalisht çfarë mendoni? Sipas numrit, do me thënë numrit të punësuarve, besoj që nuk ka pas nevoj. Nuk ka pas nevoj sepse numri ka qenë shumë i madh të punësuarve, mandej thash ai efekti ka qenë 72 ose 74 orë si... Jo, flas një javë të paktën para fillimit të punës së qerdheve të kishim bërë një farë testimi COVID punësuarve. Nuk do të ishte keq. Nuk do të ishte keq, mirë po, kjo është gjendja. Tani, do t'ju pyes edhe në lidhje me atë pjesën tjetër, dhe me thonë, para mendoni se sa trishtim do t'ishte për prindërit, nuk them edhe për juve, si drejtuesit të këti institucioni, se kur prindërit të mësojnë se në institucionin ku kalon fëmijët të përkujdesen për fëmijët, është përhapur virusin. Si reagun prindërit? Trishtim i madh ishte. Është normal që është trishtim, të them, mirë po, ne po mundohemi, thashtë dhe më herët, maksimum që të shkojmë si pas protokollit, dhe me thonën pa, të shkojmë si pas protokollit dhe në bashkëpunim prindërit e kanë të vështire, që ka dhe më herët, dhe me thonë se bëhet fjalë për ose për shëndetin e fëmijeve, ose për egzistencën. Më intereson si reagon ata? Kur marrin vesh? Pas kemi shumë bashkëpunim të mirë me prindërit. Më thonë, është një gjë që është aktuale në vendin ton, edhe nuk kemi pas në mbar botën, nuk kemi pas në reagime nga ana e prindërve. Shumë shkurt, zonja Bakiu, krahasuar me vitet e kaluara, si qëndrojmë me punën, me interesimin, krahasuar me vitet e kaluara, ka ulje ose rritje të numrit të fëmijëve që përkujdesen tani? Interesim ka pas, interesim ka pasën shumë për tani, edhe pse numri para pandemisë dhe tash në pandemi është i përgjysmuar, numri është i përgjysmuar, mirë po interesim ka pasën. Në shtator, dhe më thonë, kemi regjistruar 405 fëmijë në shtator, prej të cilëve kopshti jonë ka kapacitet prej 585 fëmijëve. Që i bje 82% është me kapacitet? Po. Kjo është për shkak të për protokollit që parashë? Kufizime këshu me grupe? Kufizimeve të grupeve, mirë po, mandej, prezent janë 350 fëmi. Dikun 350... Në 5 objektet e fidanit? Në 5 objektet e fidanit. Me tonë, gjithë gjithë që flasë për 5 objektet e fidanit. A, sa është numri i të punësuarve, të edukatorve, në përgjithsi? Kapacitetin e kemë prej 145 të punësuar. Zënja Bakiu, a ka ardhur koha për të mbyllur qerdhe si pas jushë? Shumë si qërishë përpis, situata as pak nuk është e lakmoshme, jashtë kemi për gjithdo ditë për me 650, veç më përhape këtu 4, 5, 6, në total, dheri në këto momente kemi 55, ju përnëni nëse nuk ka bëj 15 vites në këtë institucion, faktikisht si edukatore, tani si drejtoreshe, sigurisht se e dini më mirë se une, se a ka ardhur koha për të mbillur, a jo? Unë mendoj se jo. Derin ku i ki vijat e kuqe? Në fakt, si pas kapaciteti, do me thonë, që ne si institucion me kapacitet prej 140 të punësuar edhe prej asaj që vetëm 4 i kemi pozitiv, mendoj se do të përbalemi edhe me këtë fide besoj që do të kalojme. Mendoni se gjithë dimri do të kaloni në këtë gjendje? Parashikimi, ndoshtë është... Jo, situata është e tilë që sot për nesër nuk dihet. Mirë po, po shpresojmë. Nëse meret vendin në ministri, bëllët, bëllët. Normal.
nëse ju kuptova mirë, deri në këto momente mund t'ja dilni në qoshtë. Të flasim pak për protokollin shëndetësor që e përmendëm pak më herët. A keni përcaktuar përgjegjës për në këtë qerdhe që kujdeset për zbatimin e përpik të protokolleve dhe çfarë punë bën ai? Më thënë të gjithë të punësuarit janë të punësuarit janë të obliguar për të mbajnë, do më thënë, të shkojnë si pas regulave të zbatojnë protokollin, po, mirë po, kemi edhe motër kryesore, motër medicinale të themi. Ajo që ishte në derë, të dera kryesore? Jo, jo. Mirë po... Qërë bënë ajo? Ajo është në mbikëqyrje të gjitha objekteve tjera, mirët me raste, do me thënën, me gjithdo gjë që është rrëtë... Motër medicinare kanë qenë dhe majhere, da po? Pa. Pa, pa. Tani vetëm ndoshta kanë marrë direktiva, ndryshime tjera për të cilën? Do me thënë, është në komunikim me qendrën për shëndet publik, po. është në komunikim për çdo ditë me ata, do me thënë, është në mbikëqyrjet e të gjitha objekteve, e kështu me radhë. A përgjegjës si këtu në hyrje të kopshtit, çfarë saktësisht bën? Man temperaturën? Po, po. Ma temperaturën për njerës që hymë brenda, do me thënë. Ato të huajt veshën komplet si ne tani që kemë? Po, po, do me thënë që kujmë si pas protokollit, ma temperaturën dezinfektohen duar dhe hymë brenda. Ndërsa për të fëmije, temperaturën e masin vetë edukatorët, e grupit. Nga përvoja dhe rita nishme, dy mujore që funksionojni me masat, me protokollin anti-Covid, a mund të në të regoni se qëfar din, qëfar kam su fëmije, qëka është distancë dhe protokolle? Tem të drejten, në fillim pak sa e kishmi të vështirë se si do t'ja dalim, mirë po fëmijet kanë ardhë aqë të pregaditur, sa që nuk kemi besuar edhe vetë, edhe pse ndoshta kjo situatë të më 8 muaj e sa është në mesin tonë kjo pandemi, fëmijët ishin të vetëdijshëm se si mbajnë maskat. Nuk e kishin vështirë? Aspak, aspak, aspak. Me thonë ishin në djeni për dezinfektusat, për mbajtjen e higjienës personale, për gjithë shka do me thonë që ka të bëj me shëndetin. Nëse nuk gaboj, protokolli parashef një numër të kufizuar të fëmijëve në një grupë. Sa është kjo numër? Numëri, në fillim, kemi pas tjetër protokollë, me thonë grupët e vogla kanë qenë deri me 6 fëmi, dërsa grupët e mdhaja deri me 15 fëmi. Tani si kemi këtu, po varët? Tani kemi vetëm të grupët e vogla, dhe me thonë është ështu numëri 12 fëmi. E pse? Po, shkak të interesimit të malë me sigurit fëmijëve për kopshte, edhe shkak asaj se kishmi kushte, edhe kështu që vendosën ministria. Kur thoni, zënja Bakio, kushte me ndoni për hapsirat, ku janë? Po, edhe hapsira, po. Edhe hapsira kishim, kemi hapë edhe në fillim, do me thonë, edhe grupe të reja, pasi që me të vërtet ishte dalimi, ne para pandemijës kemi regjistruar dikund 900 fëmi, 1000 diçka 900 fëmi kemi të regullt. Po, mos shkaktojmë probleme shtes në lidhe me përhapjen e virusit me 12 fëmi në grupë, kjo është ideja? Apo? Aty nuk mund të them asgjë. Zonja Bakiu, me qënë se thatë se protokollit parashen një numër të kufizuar të fëmijëve, ndryshimi qershafeve dyherë në ditë, më korrigjoni se ndoshte ju më mirë i dini këtë punë, dhe dezinfektimi hapësirave për çdo 2 orë. Kemi të sinqert, a keni ju mundësi hapësirë për të zbatuar gjitha këto rregulla për pikt? Të gjitha këto i zbatojmë për pik për çdo ditë. Çdo 2 orë? Çdo 2 orë. Çdo 2 orë bëhet dezinfektimi i klasave, qarshafe, se cili fëmi do me thënën ka nga 2 qarshafa, thashe edhe me qësë, thashe edhe numri është i përgjysmuar prej maheret, prej para pandemijës. Çdo gjë do me thënën të gjitha kushtet i plotësojmë lidhur me protokollin. Nuk arritat ta kuptoj një pjesë që përgatita, a duhet të kishte subvencion e shtes për kujdesën e fëmijëve, a shtëpiake, ashtu si që kërkoj partia opozitare, por nuk arrita të kontaktoj se qëfar për kujdesë, qëfar subvencion e për shtëpije. Mos jeni njoftuar ju në këtë drejtim për qëfar? Ja, ja, nuk kam informacion. A ka dikundi në botë për kujdesë, në rastet të tila për shumë që për kujdesë në për shtëpi, fëmijët? Ende nuk kemi ashtu ndonjë informat.
A druani se në javët në vazhdim mund të përhapet virusi korona edhe më shumë në këtë qerdhe ose në qerdhet përgjithësi? Shumë sinqerisht ju pyes. Sinqerisht ju them, situata është e tillë që sot për nesër nuk dihet se çka do të ndodhë. Por të shpresojmë se do të vazhdoj kështu si është. Zonja Bakiu, para lemron gati 2-3 javë testet të lira të shpejta që mund të bën në hyrje të çdo institucioni, nuk e di tani se kush do t'i transportohet te qendra e si do zhvillohet, nuk ka shumë informacione, po më intereson mendimi juaj në këtë rast, domethënë për këto teste. A mendoni se këto teste, nëse e kishit ju këtu për shembull, do ndihmojnë shumë për menaxhimin e mëtejshëm të këtij institucioni? Testi do me thënë... Për shembul, në hyrje, pa, si bënëm dizit? Është, screeningu është në ingerencat e qendrës për shëndet publik, e besoj që nëse është nevoja prap, nëse është nevoja që të bëhem për të gjitha objektet, të gjitha kopshtet screeningu të përsëritet, atër besoj që prap do të marim përsi për qendra për shëndet publik. Mirë po, jeni të mendimi se në qovë se kishit ju teste këtu për shemë, keni motra medicinare, në qovë se kishit mundësi teste, të bëjnë ato teste të shpejta, nuk e ti cilat janë, dhe si të zhvillo, do ishte mirë këtu në hyrë të për shemë, si ne tani që erdhëm me ekipën tonë. Po. Mendoni se do të parandalosht e hapë për hapje? Po, gjithë shka, do me thonë, shka është për të mirën e fëmijëve, normal se edhe kjo besoj që do të ishte mirë, mirë po tash se sa do të realizohen. Shofmi si pas situatës. I përmendet pak më pare edhe problemet, faktikisht. Sigurisht dhe si shumë institucionet tjere edhe ju përbaleni me shumë probleme. Cilat janë problemet? Në fillim të vitit, dhe me thënë, kishmi problem pranimin e fëmijëve. Pasi që, si pas protokollit, se cila grup, të them, duhet të ketë pranimin e fëmijëve në prej 10 deri në 15 minuta kohë hapësirë. Edhe për atë shkak aty, sepse faktikisht ne i kushtëzojshmi prindërit që ata të shkojnë në punë, mirë po të fëmijët i sjellin jo ata kur kanë nevojë, mirë po ne kur e kemi orarin e pranimit të fëmijëve. Mirë po në bashkëpunim me prindërit kemi has në bashkëpunim të mirë, edhe kështu që tash për tash nuk kemi probleme diçka jashtë. Sa prej fëmijëve të regjistruar për këtë vit të themi, e shfrytëzojnë realisht të vinë e përdorin vendin këtu të fëmijëve? A ka këtë përdorime? Për shembull regjistrojnë fëmijën edhe... Nuk... Kemi edhe si raste, do me thonë, kemi edhe si raste që kanë regjistru fëmi, mirë po ne kemi marrë në kontakt të gjithë prindërit që kanë regjistru, mirë po normal se cili prind tash dikush ndoshta edhe nga frika nuk e ka sjell. Mirë po vendi është rrujt. Por nuk është drejt për atyre të cilët për shembull kanë nevoja, nuk mundën. Nuk është drejt, nuk është drejt, domethënë normal dhe javën e kaluar domethënë vendosëm që të gjithë ata fëmijë që nuk e vizitojnë qerdhën, kopshtin ton, të ju lirohet vendi atyre që janë. A kemi numra sa janë? Sa është numri atyre që? Numrat levizin, regjistrim, por tash për momentin aktual janë diku në 350 fëmi. Para se të përgatis këtë intervjis, disa prej prindërve më thanë që t'ju pyes në lidhje hipotetikisht nëse sërish kthehen masat e vjetra qeveritare, prindërve të punësuar, a do t'i nevojitet vërtetim të ri për shembull për të justifikuar të puna, apo do vlen vërtetimet e vjetra që më herët në fillim të pandemis u a keni dhanë? Po, për këto vërtetime, do me thënë, edhe atëherë kër i kemi dhënë, ne nuk kemi vendosë për vërtetimet, mirë po Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Po, nëse është nevoja, do me thënë, që të japim, ne prapë do t'jemi në shërbim të prindërve dhe do t'i japim vërtetimet. Në varet prej situatës, si do të rjetë. Unë ka që pytje pata, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur, do shta urdhëroni zënjën për kjo. Falënderit shumë, vetëm ju përshëndes, ishte kënaqësia që isha musafire juaja. Përshëndes, një falënderim të veçanderit të gjithë të punësuarat që po japin maksimumin për shëndetin e fëmijëve, po ashtu përshëndes edhe prindërit që jemi në bashkëpunim si për çdo ditë me ta.
Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës në TVA Madi. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ne këto e përmbyllëm intervistën e javës. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.